Zotë Lesha, është shumë e vlerë kjo dhe qëndrimi juaj në këtë. Si ka mundësi që nuk ndiqen parat e krimit, pavarësisht se e kuptuam ato që nuk kemi trajnim profesionist për të ndjekur para në rrugtim, po kur materializohen, por kur shfaqen në asete, si ka mundësi që nuk kapen? Po, është një kompleks faktor, është në radhë parë është mungesa e kapaciteteve. Kërkohen e përsëris dhe base ja vlen për ta përsëritur që duan krijuar kapacitete të tjera. Për fytyrimin e ynë, për policinë tashmë duhet të ndryshojë. Edhe qasa mediatike e cila përgjithsisht reagon pas ngjarjeve të rënda, duhet ndryshojnë me idenë që ne të merremi me çështjet e sigurisë, dhe këto për që flasin në ditë kur jemi të qetë dhe ju kur ka ndodhur diçka e madhe në terren. Por duhet kapacitete, dhe kapacitetet janë të ndryshme, dhe do kohë për të krijuar kapacitete investiguese të mirëfillta në fushën e krimit ekonomik financiar nuk mjaftojnë orë ditë. Se përmendet ju diku atë 100 ditët e Rumbullakut, puna e policisë nuk mund të mbatet me 100 ditë. Përkundrazi, policitë e mira veprojnë në intervale kohë shumë të gjatë. Me fjalë, jetë gjatësia e një operacionit mirëfillt policor duhet jetë shumë më tepër nga ditët apo muajt. Dhe po të shihni operacionet e suksesshme, të cilat si rregull nuk ndodhin në policinë tonë në kuptimin e operacionet e mirëfillta të thelluara të hetimit, por që i shohim shpesh në policitë perëndimore, ato zgjasin me vite. Dhe kur përfundojnë, ato rrokin jo një person në rrugë, por rrokin rriete, rrokin financat mëdha dhe përfundojnë me, si të them, me një plaçkë të madhe policore, që përveç tjerëve policia sekuestron dhe asetet konsiderueshme.